Prezantimi i presidentit serb Aleksandar Vučić në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, por gjithçka ndodhi në atë seancë, ku diskutuar për raportin 6 mujor të punës umnikut në Kosovë si konflikt verbal me kryesuesin Vanessa Fraser, si dhe pritjen që e organizoi për rezolutën mbi genocidin në Srebrenicë, raportuan gjithashtu mediat rajonale. Fraser ka ngritur zërin për shkak të Vučićit dhe ka filluar të godas dorën në tavolinë, duke pretenduar se zëvendësia i ka thënë se ishte marrë vesh me të që të fliste 3 minuta, ashtu si presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Radio televizioni kroat raporton se Vučić u bëri thirrje anëtarëve të përhershëm të Kombeve të Bashkuara që të refuzojnë rezolutën e propozuar për gjenocidin e Srebrenicë, e cila pritet të miratohet në maj. Herët të në një artikull të gjerë në portalin e saj ndër të tjera, shkruan se Vučić, në pritjen organizuar nga misioni përhershëm i Serbisë në OKB, për përfaqësuesit e përhershëm të vendeve anëtare të OKB-s, ka vlerësuar se miratimi rezolutës për Srebrenicën do të thellojë hendekun dhe të çojë në tensione të reja në Ballkanin Perëndimor, duke ka bërë thirrje anëtarëve të asaj organizate botërore të votojnë kundër. Radio televizioni Malit të Zi në Podgoricë raporton se Vučić deklaroi se Serbia vazhdimisht dënon krimet e tmerrshme në Srebrenicë. Nisot zbatimi i ligjit për amnistin penale. Pas miratimit në kuvent me konsensusin e opozitës dhe mazhorancës, nga ky ligj përfitojnë 1100 të dënuar, nga të cilet 700 të lirohen më njëherë, ndërsa 400 të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Po ashtu nga amnistia përfitojnë edhe 2700 persona në shërbim prove. Nga amnistia do të përfitojnë edhe protestuesit e opozitës, ku pushohen më njëherë 232 çështje. Sipas ligjit të botuar në fletën zyrtare, nga amnistia do të përfitojnë personat që u ka marrë formë të prerë dënimi deri në datën 31 mars 2024. Përmes kësaj amnistie përfitojnë nga falja totale të dënimit burrat të dënuar me 4 vjet ose më pak vite burg për dënime të dhëna që kanë marrë formë përfundimtare deri me 31 mars 2023, ndërsa gratë përfituese do të jenë ato që kanë deri në 5 vite dënim. Masa dënimit është rritur pas propozimeve të mëvonshme, pasi varianti fillestar parashikonte falje 3 vite për burrat dhe 4 vite për gratë. Sipas kritereve të përcaktuara në ligj, përjashtohen nga vuajtja e dënimit edhe burrat, kur në datën e hyrjes në fuqi të amnistisë u ka mbetur pakryer deri në 4 vjet burg, ndërsa grave, kur u ka mbetur 5 vjet, përfshirë gjobën apo dënimet alternative. Për të mbështetur Ukrainën, duke thënë se planet ekzistuese nuk janë mjaftueshëm ambicioze. Shtetet anëtare po diskutojnë tashmë planet për t'i ofruar Ukrainës një paketë ndihme me vlerë rreth 3 miliardë euro në vit, duke përdorur interesin nga kapitali i Bankës Qendrore Ruse, të mbajtur brenda bllokut evropian, por eurodeputetët duan të shkojnë më tej me homologët amerikanë që finalizojnë një paketë ndihme prej 57 miliardë eurosh për vendin e shkatruar nga lufta. Europa duhet të kapë të gjitha asetet e Rusisë, duhet ta bëjë këtë tani, i tha. Ulot Zimir, gjatë sezionit të fundit të Parlamentit Europian për para zgjedhjeve të qershorit. Ministri e Shëndetësisë Elbana Kociu i është përgjigjur akuzave të opozitës mbi projekt ligjin për shëndetin seksual dhe riprodhues. Një ditë më parë, deputetja demokrate Zheni Gjergji hodhi akuza se projekt ligji është hartuar në fshetësi në klinika private dhe për interes të tyre, duke i hapur rrugë monopolit të shëndetit të riprodhues. Në një reagim të ndarë në rrjetet sociale, ministra shkruan se prej disa ditësh ky ligj është nënshtruar konsultimit publik. Kociu thekson se ky projekt ligj parashikon një sër politika shëndetësore e sociale që kanë impakt në përmirësimin e shëndetit seksual e riprodhues sipas praktikave më të mira ndërkombëtare. Projekt ligji për shëndetin seksuale dhe riprodhuese vjen nga një mënyrë organike paralelisht me një sër politika shëndetësore e sociale që kanë impakt në përmirësimin e shëndetit seksual, sidomos për të rinjtë e adoleshentët, por edhe atij riprodhues, me synim për caktimin e rregullave të qarta sipas praktikave më të mira kombëtare ndërkombëtare në lidhje me organizimin dhe funksionin e monitorimin e veprimtarive që zhvillohen në këtë fushë, ka shtuar më tej Kociu. Rai 3 ka publikuar letrën e plotë të sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave Enzo Lagaci, pasi emri i tij u përmend nga emisioni investigativ italian Report gjatë një reportazhi për marrëveshjen e migrantëve me Italisë dhe Shqipërisë. Po lexoj se objekti i investigimit tuaj gazetares ka të bëjë me protokollin për emigrantët të përcaktuar midis qeverisë shqiptare dhe asaj italiane, i miratuar më pas me ligj nga Parlamenti përkatës dhe i kaluar në testin e kushtetueshmërisë nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Eksagjeruar më tej se nuk e gjen lidhje në sa më sipër me aktivitetin e tij të mëparshëm profesional si avokat në Itali. Në lidhje me hetimin tuaj nuk shon ndonjë interes publik për të hetuar veprimtarinë time personale dhe profesionale, e cila është shkretësisht e palidhur me ata aktuale. Megjithatë vërej se nuk është bërë një verifikim i kujdesshëm i burimeve tuaja, thuaj ndërkaq në letrën që ka publikuar Rai 3.
Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas publikimit të letrës së plotë nga RAI 3, ku flet sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, Angela Gaci, pasi emri i tij u përmend nga emisioni investigativ italian Report gjatë një reportazhi për marrëveshjen e emigranteve mes Italisë dhe Shqipërisë. Rama i ka cilësuar djallëzore që të ngulmosh në gabim. Ai tha se Agaci nuk do të mbronte vetëm shenjtore si avokat. Mes të tjerash, kreu i qeverisë shqiptare shtoi se Meloni po sulmohet në kurriz të Shqipërisë. Deputeti i Kuvendit të Serbisë dhe antar i Komisionit Parlamentar për Kosovën dhe Metohin, Milovan Drecun, tha se ka një fushatë koordinuar nga Prishtina dhe Sarajeva për të propaganduar gjenocidin në Srebrenicë dhe në Kosovë, sepse si shton ai, Prishtina dëshiroi ta portretizojë Serbinë si një shtet kriminal në mënyrë që të akuzohet përfundimisht. Drecun tha, duke folur për lëvizjen e delegacionit të Prishtinës dhe Vjosa Osmanit, që solli viktimat e përdhunimit në seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, tha se kjo po i ngri kurth Serbisë. Ju keni sinkronizuar fushatat e regjimit të Albin Kurdit dhe nga Sarajeva që propagandojnë gjenocid në Srebrenicë dhe Kosovë. Prishtina dëshiron ta portretizoj Serbinë si një shtet kriminal me idenë përfundimtare për të paguar për të, ai përmendi shembuj të shumë të përdhunimeve të kryera nga pjestarë të UÇK-së të cilët nuk diskutohen, si që thot ai. Pyetja është nëse shumica e vendeve do të votojnë kundër rezolutës për Srebrenicën apo do të abstenojnë. Por nëse ajo rezolutë votohet, sigurisht që nuk do të kontribuojë në pajtim. Takimet që kryeson presidenti i Serbisë dhe delegacioni serb në New York janë shumë të rëndësishme, shtoi Drecun, dhe tha se qëllimi i rezolutës për Srebrenicën që pushtyhet është që populli serb të paraqitet si kriminal. Gjenocidi me përkufizim nuk kupton qëllimin për të shkatruar një komp apo grup etnik të tërë, dhe kjo nuk ndodhi. Nuk ka pasur ngjarje të ngjashme në Bosnjë, kështu që amerikanët e futën termin gjenocid lokal për qëllimet e tribunalit të Hagës.